E qartë, Argita, nuk e di, ka dhe skepticizëm lidhur me faktin nëse është apo jo vaksina anti-Covid një zgjidhje për gjithë luftën që po bëhet me Covid-19. Çfarë thonë ekspertët aty, për çfarë mendoni dhe ju personalisht? Atëherë, unë personalisht mendoj se kjo është një pyetje që mund janë disa faktorë. Për të përgjigjur, domethënë disa faktorë të tillë, për shembull, efikasiteti i vaksinës, provat klinike deri tani kanë treguar se ka një efikasitet siç e përmenda mbi 90%. Faktorë të tjerë janë si për shembull sa shpejt aprovojnë këtë vaksinë. Nëse sa më shpejt aprovojnë këtë vaksinë, aq më shpejt mund të ndalet kjo pandemi, besoj unë, por për shembull deri tani kemi vetëm Pfizerin, cila ka siguruar 20 milion 40 milion doza për të vaksinuar vetëm 1% të popullsisë. Jemi në pritje të vaksinës të Oxfordit. Për më tepër, faktorët e tjerë janë sa shpejt mund të prodhohen këto vaksina, sa shpejt mund të dorëzohen për t'i marrë njerëzit dhe sa njerëz vaksinohen, sepse duhet të kemi parasysh që këto vaksina nuk do të jenë të bërë të detyrueshme. Gjithashtu është një përgjegjësi humane e secilit prej nesh për të vendosur nëse do ta bëjnë vaksinën, megjithëse unë do u asiguroja të gjithëve, do i këshilloja të gjithëve që ta bënin këtë vaksinë, se do ishte vërtet një hap shumë i mirë për të mbrojtur shëndetin e tyre, por edhe njëri tjetrit.